Banka Botërore ka rishikuar në rritje me 0.8% pritshmëritë për rritje ekonomike të Shqipërisë në vitin 2023, duke projektuar tashmë 3.6% nga 2.8% që ishte parashikuar në qershor të këtij viti. Ekonomia e Shqipërisë ka shfaqur qëndrueshmëri të konsiderueshme kundrejt goditjeve të njëpasnjëshme gjatë periudhës 2019-2022, duke nisur me tërmetin, pandeminë dhe pushtimin e Ukrainës nga Rusia. Ekonomia shënoi rimëkëmbje të fortë me një rritje në masën 8.9% në vitin 2021 dhe 4.8% në vitin 2022. Normat e varfërisë vijuan trendin e rënjes dhe përgjatë vitit 2022, faktor kyç në qëndrueshmërinë e Shqipërisë, vlerësohet të jetë afërsia me Bashkimin Evropian, që lecon investimet, remitancat dhe eksportet. Ndërtimi dhe turizmi vlerësohen si katalizator kyç të rritjes ekonomike, shkruhet në raportin e Bankës Botërore. Referuar zhvillimeve aktuale, theksohet se indikatorët kryesor ekonomik sugjerojnë përshpejtimin e rritjes gjatë tremujorit të dytë dhe të tretë, me numrin rekord të vizitorëve të huaj në korrik 2022 dhe përshpejtimin e aktivitetit të ndërtimit. Rritja e të ardhurave nga punësimi, rritja e kreditimit, indikatorët të ndjesisë ekonomike të bizneseve dhe konsumatorëve, si dhe të ardhurat nga taksat, sugjerojnë një rritje të mëtejshme në tremujorin e dytë dhe të tretë, si pasojë e rritjes së konsumit, investimeve dhe eksporteve. Punësimi u rrit me 4.4% në tremujorin e parë 2023. Rritja e pagave dhe punësimit incentivuan pjesëmarrjen e krahut të punës në punësim, e cila arriti në 64% me tremujorin e parë 2023, shifra më e lartë që nga viti 2019. Nisur nga rritja e fortë e GDP-së, për frym në vitin 2023, varfëria projektohet të zbresë në 1.9%, duke arritur në 22.2%. Banka Botërore parashikohet se rritja ekonomike të jetë 3.6% në vitin 2023, nisur dhe nga kushtet financiare ndërkombëtare.